qeveria po I shkel gjitha afatet dhe premtimet e njëpasnjëshme dhëna përsa I përket sistemit të kartave identitetit dhe regjistrit kombëtarë votuesve. Mos harrojmë se jemi në muajin korrik vitit 2008, më pak se sa një vit nga viti I zgjedhjeve, muajin në cilin po të besohen premtimet e Ministrit Brendshëm apo të Kryeministrit disa herë, do duhet që shqiptarët kishin një regjistër kombëtar e po ashtu të kishin filluar sistemi kartave identitetit. Dhe përsëri bëjmë thirrje qeverisë, por ashtu vazhdojmë të bëjmë thirrje OSBE-së dhe tashmë edhe qeverisë austriake, që opozita shqiptare do duhet të jetë e njohur me procedurat dhe hapat që do të ndiqen për këtë proces.